Mirë është. Tani. What happened? S'ka do, mos e lejo më marrë të ikë. Jo, nuk e lejo. Po, tani. Qëco. Ato se kom prek, kom prek sa. Mos tani, sikur gjo si ke bë. Po gjë s'ke. Qëco. Sa va? Mirë, po. Del pak jashtë, ton. Jo, mirë jam. Alba mirë bën që del jashtë, hec Kris poshtë zotëm. Alles klar? Kjo është super djalë. O brut, 3 javë ditë, 3 javë ditë ka 5 orë, buk, në ditë natës i kom qu buk, te shtrati. Ja, sa. Te shtrati i kom pru buk. Marrë. Ti që njeriu që preke garderob personale është njeriu më i ulët që ekziston këtë shtëpi, se nuk preken as ndresat, si janë prek edhe të ndresat, Këtu, njeriu janë prek i edhe ulët të je ti. rrobat, Njeriu i edhe ulët është je marrë ti. një gjë Njeriu i ulët je ti. emocionale. Njeriu i ulët je ti. Se Është një një emocionale. Nuk O intereson Klot, më preken re. E të ke pru këtu, e ke pru ti këtu, nuk na te intereson. gjërat nuk na intereson. emocionale, mër Nuk na Klot. intereson. E ke pru ti këtu. Unë e kam ti ke nis me fillu lojën, peshkir, ti e jo ke me pru gjëra gjëra emocionale, personale ti e edhe ke tregu që është pikë emocionale. dop. Mu hiç nuk më intereson. Nuk e kam Hiç. tregu që është Ore, pikë gjendja dop. jote emocionale nuk më intereson, se ti e ke sjell këtu, e ke bë muhabet. Po, mu tim më në shtëpi, intereson për gjendja 20 juaj ditë rresht. emocionale. Problemi jot nuk është problemi im. Po nuk është problem për Ushqimi mua. është problem kolektiv. Po për mua Shumë nuk thjesht. është problem gjendja emocionale e gjërave personale. Pse jo, po pse ja ke nis pra? Se vetja mu më ke nis. intereson Po vetja ke nis. gjendja emocionale Vetja ke e nis, çdo vetja ke për këtë lojë. Peshkiri, Hey, don't hate the gjëra e player, hate the game. përgjithshme. Ti ja ke nis lojës, tir ta bojnë shumë mirë, Ama kur gjos unë po nuk jam ndalo që prek kanë të me bë garderoba kaq. personale, Se ja more ke thy Klot. bjes parfumin e nanës saj. Jo, s'ja kam thy. Ja ke Nuk thy, logjikon kur ke marrë hiç. make-upin. Jo. Ja ke thy. Lakun e thojve, jo parfumin, parfumin e ka. Është gjë emocionale. Lakun e thojve. Gjë emocionale Dhe që ka bjes unë ja pas kam pilanën thënë. saj.